Alba Astoria. Për të ndjekur të gjitha historitë, vëjeni kanalin subscribe. Përshëndetje. Disha edhe unë me nda me juve historinë e jetës tem. Jam në moshën 60 vjeqare. Dhe mbas 20 vjetësh martes, jam detyru me unda. Prej burrit. Jam martu e re. Dhe jam mundu në maksimum me dhon krejt qka kum pas, mundësi. Prej vetës, veç me funksionu kjo martes. Për hatër të djemve dhe vajzave. Se gjithmonë i kam urrejt me shpirt. Qiftet që janë da për qefet e veta. E që s'kan mendu për tjet. Nuk po du me hi në detaje të historis, se është shumë e gjatë. Po veç po e tregoj arsyen. A i gjithmon u kanë shumë gjelaz, edhe s'ka pas pik respekti për mu. Unë ka da shumë, po gjithmon unë ka qitë poshtë. Edhe pse, këtë rrethi, familje tona, jënë kanë kunder asaj qka a i ka thonë. A i prap ka vazhdu. Sa herë që ka ndonë, a i mu me më ofendu, do me thonë ka thonë sene që s'jan kanë të vërteta. Kishe onë, mos me uhtut prej ti, e të raptaj e që si sene, pa lidhje. Unë i kom thonë, që nëse edhe një herë ndodhë ka munda prej teje. Po ka ndodhë shumë herë, e one, e kum falë. Për hatër të djemve e vajzave. Mos me prish familjen. Mas shumë vuajtje, kom rënë depresion. Mas kom dasht, as me shkum pun, as mund dreq, as kur gja. Me bo. Veç ratë kom dejt. Edhe këna vendos për hatër të djemve dhe vajzave me shkum pushem. Po i kom thonë para se me shku që nëse nuk sillesh mirë me neve, kjo është hera e fundit s'të fali ma. Po ka vepru njajt. Bele, edhe ju ka thonë tjerve para meje, kjo është smut. Po një me, kjo konë hira e fundit cjena këthy, shpe, ja kom lyp në darjen. Ka kundështu me krejt forcen, mos me ndodhë. U mërzit shumë. Ka u shku, veç ka kaj. Ka thonë ka me lëndu vetën, se nuk je kaj pa ty. Ka thonë se unë veç kom foj, se gjithë mund të kom besu e kom di që farë gruje kam. Gjithmonë jëmë kanë krenare për ty, e plët do të sene tjera. Mas këtyne fjallëve, vesh më kujtojke, kur jam kanë vetë shpe, do detë se burri pa të shku të djallin Amerikë.
e me tha vet në shpel. E thira një djallë kujshive, a i 19 vjetë, në thash me mandresh një shporet. Erdë, unë gjithë kom pas shef me bo atë punën. Po burri, s'mi ka plëtsu shumë nevojat. Kështu që? Qatë dit, a i të mandresh shporetin. Dhe që i kom shku pe i për mas. Edhe, ja kom kap hajdarin. Unë i kam 60 vjeq, veç si mi pas 20 jam, e fort e nxejt për atë punë. Plus si profesioniste jam, lumi aj që i bjen me pas punë me mu, se kam me majt men të njetën. Aj ma boni që ka po bëng shto, tash hajte deri në dhomë të kalzaj. E qova në dhomë, a i metu më këshyri. U desha dhe i thash, hajde ta kryna atë punën. A ju tëtke, po janisi ma ka kry atë punën, qaqmir, sa kur njës ma ka kry burri ashto. Vjenve e vajzave ju kon fol për para. Ju kom thonë që kjo është shansa e fundit. Se jena bashkë, jëmë kujtes për gjithë shka. Jëmë kom burë e grunë shpe, a gjatë procesit. Gjithmon unë ka thonë që nuk ndahna. Ka me të lëndu edhe ty edhe vetën. Unë i kom thonë, ti mu veç më ke lëndu, për veti, banë që ka dush. Po kum pas shumë mërzitë madhe në shpi. Pse na ka ndodhë, mas shumë për pjekjeve. Tash, i ka dy vjet që jena nda. Unë jëmë fjell pak. Shkojmë punë, kujdesna për krejt. Po kur një që a shkojnë në për njerës, e kanë, kisho më mërzi, pra po mdhime. Edhe pse a me një herë, e ka gjithë tjetërën. Ju falenderoj që e lexuat historinë. Nuk i shkruva historinë me marrë këshilla, veç deshta me ju thanë të rinjeve e të rejave. Nëse shani një lidhje në fillim që nuk shkon, ma mirë është mundo në fillim. Se sa me lanë drejtë shkatrohet njale. Thashtu kështu, kërkosh se kanë mirë. Kur prend, kanë probleme. Nëse doni ta dini në detaje, se si a kryva atë punën, njështret, bëjë një video në like, dërsa, nëse nuk doni ta dini, atëherë bëjë një subscribe.